varfëri energjetike, dekarbonizimi, tranzicioni. Fillua me dokumente, raporte edhe numra. Por numrat nuk tregonin plurin apo njerëzit që mbeten pas. Kështu që nisëm drejt Kosovës, një nga vendet më të varfra në energjinë në Evropë. Këtu energjia është e lirë, por vjen me një kosto të madhe mjedisore edhe shëndetësore. Më shumë se 40% e familjeve këtu janë në varfëri energjetike. Kjo është rreth 1.300.000 familje që luftojnë të ngrohen. Kosova ka një popullsi prej 1.6 milion dhe ende varet shumë nga Qymyri. Shumica e shtëpive nuk janë efikase në energji. Energjia sigurohet nga kompania shtetërore KEK dhe nga 2 termocentralet, Kosova A dhe B. Paqëndryshmëria dhe ndërprerjet janë të zakonshme. Të gjitha filluan këtu, në këto 2 termocentrale gjigande. Në Obiliq. Ishim shumë kurioz për këtë vend, prandaj planifikuam me kujdes gjithë rrugën. Ecja përreth ishte vështirë dhe pak surreale. 2 termocentralet e Qymyrit janë të vjetra dhe jo efikase. Edhe zona përreth tyre është e rrethuar me minjera, pluhur të dentur dhe dëme të dukshme mjedisore. Emetimet këtu janë mbi 4 herë më të larta se kufiri ligjor. Kosova renditet e dytë në Evropë për vitet e jetës së humbura për shkak të ndotjes së ajrit dhe e para në Ballkanin Perëndimor. Exona është drejtoresh ekzekutive e EKOZ-s, organizatë që punon me komunitetet në Kosovë. Përmes veprimeve direkte, angazhimit të akterëve dhe programeve arsimore, ata fuqizojnë komunitetet duke ndërtuar besim të vërtet, nga baza lartë. Ka progres, si nga shoqëria civile, ashtu dhe nga autoritetet kombëtare. Kosova ka miratuar një strategji kombëtare të energjisë, një plan klimatik dhe ligje të reja për të nxitur tranzicionit energjetik, në përputhje me objektivat e Bashkimit Evropian. Këto objektiva janë ambicioze. 32% e prodhimit të energjisë nga burimet e ripërtëritshme deri në vitin 2030, pas një termocentral të ri me Qymyr, gaz ose hidro. We are highly dependent on coal at the moment, although there is a little bit of hope as we see in the national policy framework. We have the national energy strategy that is quite promising in terms of a vision towards decarbonization. Fjolla punon me Balkan Green Foundation, një aktor kuq në tranzicionit e qëndrueshëm energjetik të Kosovës. Ndërsa strategjia e re e energjisë është ambicioze, ajo ende mbetet prapa
kur bëhet fjalë për përfshirjen e grupeve vulnerable, një çështje që organizata po përpiqet të trajtojë. Definitely there are some gaps, especially in terms of defining energy poverty. We believe that the problem is that we cannot define it. We don't know who is actually energy poor and who is energy vulnerable. We are also tackling this with many different projects that we have at Balkan Green Foundation. Our projects encourage this stakeholder engagement and this forming strong coalitions between NGOs, the citizens, and also businesses and all other stakeholders to create like a joint position in terms of decarbonization and in terms of where we want to be in the future. Strategjia e re e energjisë së Kosovës përfaqëson një hap të rëndësishëm përpara. Megjithatë, kur bëhet fjalë për përfshirje sociale, ka ende vend për të përmirësuar që të sigurohet se askush nuk do të mbetet pas. Graniti nga Heinrich Böll Foundation reflekton pse një angazhim më i thellë është i nevojshëm. So the government was criticized of not being so much engaging with the civil society, even though it presented the initial draft of the strategy and shared it with the civil society, and also took a lot of comments in it, which was seen and it was regarded to a high value, but still not so much as it should have. The current model talks a little to nothing on the social part of it, as I mentioned already. So we lack practically an institutionalized list of vulnerable communities, and then we don't have also on the same time strategies on how to mitigate the losses which are going to be expected by the companies itself who are currently producing and also breathing the highest level of pollution for us. Sfida me ligjet e reja të energjisë të Kosovës nuk është ambicie e tyre, por mungesa e hapeve të qartë drejt neutralitetit klimatik. Pa objektiva të matshme dhe koordinim më të fortë me shoqërinë civile, progresi rrezikon të jetë shumë i ngadalt. After all, it's also a social one. It's not the idea that we just pour money into it and sell our resources to another buyer so they can make more money because, energy is so required. But the idea is that we also try to alleviate the current poverty, overall poverty, not just the energy poverty within the state. Tranzicioni energjetik ka të bëjë me sisteme, por gjithashtu ka të bëjë edhe me njerëzit. Dhe kur bëhet fjalë për gjinin, qasjen dhe përfaqësimin, shllëkët ende janë reale. In general, other women will remain invisible from all of that process. Sadly, none of it was taken into account. I don't think this is reflected as a vulnerability, part of the Kosovo energy strategy. And this is something that we need to follow up through and see to make it more targeted as well. Because you need to have a targeted particular advocacy on this in terms of having a change. And especially with women in rural areas, they are less accessible. They have more, care duties because they're staying behind at home, taking care of kids, taking care of their needs for schooling. Not necessarily they're out there, or they are in the community or in the municipality if there is some initiative being done. Men are more involved in areas where it's business and they are prone to get involved. But in general, I've seen with women and female students especially that they are more aware of social issues, more interested in terms of seeing environment and what is the impact. Që tranzicioni energjetik të jetë i suksesshëm, nuk mjafton të jetë i drejtë. Duhet edhe të kuptohet. Por në Kosovë, çështjet e energjisë shpesh shihen si teknike, të largta ose vetëm urgjente gjatë një krize. Si tregohet historia dhe kush e tregon, ka rëndësi. Urani, një gazetar nga Kosovo 2.0, po përpiqet të ndryshojë këtë narrativ me raportime që vendosin jo vetëm politikën në qendër,
por edhe njerëzit. So, energy, it's not cool topic for media. To be honest, it's always on the news in the beginning of the year, because the energy regulation of it's treating new tariffs, and it's on the news in the winter when we have reduction of energy. I cover energy and climate change topics for 2 years now, and it's my everyday job. But I make slow journalism. I do not work in mainstream media. So in the comments of the people, also in my articles, when I promote the green energy, the new approach to the energy, they always commented like, we have coal. Why we do not use coal? If we do not use coal, what we are going to do with that coal? So people seeing not good and fast steps to the green energy, they increasing the belief in the coal. I'm optimistic. I have to be optimistic. Also in my articles, I'm not just doing that critic journalism, I always doing that constructive journalism, giving also solutions, giving also examples, giving hope for people. And for example, I wrote for solar panels, and I gave to the people how they can make those investments, small investments in their homes. I always working to not just being for myself optimistic, but also to drive people being also them optimistic and starting working for that. Nëse tranzicioni energjetik do të jetë i drejtë, ai duhet të ndahet. Në gjithë Kosovën po flitet për një rritje të pronësisë në nivel lokal, për veprime kolektive dhe për zgjidhje të udhëhequra nga komunitetet. Komunitetet energjisë mund të jetë ende të reja, por potenciali i tyre është real. Energy communities, this is very new thing in Kosovo. We are trying to pilot this innovative idea of energy efficiency communities. We are trying to see how this bottom-up approach works in terms of energy efficiency. We wanted everything to go green, but now we are kind of caught in this new situation in which, we can present energy communities as a solution, but then it's so new to us and we're so uneducated on that, and it feels like we're promising something in which we cannot guarantee, so to say. Një ardhme drejtë energjetike për Kosovën varet nga kornizat që fuqizojnë komunitetet të udhëheqin. Komunitetet e energjisë mund të mbrojnë grupet vulnerabël, të mbështesin veprimet lokale, të nxisin energjinë ripërtëritshme dhe efikase, dhe të sigurojnë një tranzicion të drejtë për të gjithë. The policy framework, the legal framework is there. All we want to have now is like a joint positions and a strong coalition between NGOs and also other stakeholders to, promote and boost this process. Also, the know-how is there, so people are doing it. Also, the region is doing it, so it's going to be easier for us not to repeat the mistakes of our friends. Energy communities are very good for us, and I do believe
they're going to be expanding in whole Kosovo. So I have hope on this way. I hope that the future actually brings more attention to it, and then I think it can be for us really easily to manage this 10,000 square kilometers that we have, which we call our state of Kosovo. So, yeah. Ne erdhëm në Kosovë për të dëgjuar dhe për të kuptuar çfarë funksionon, çfarë mungon dhe çfarë ende duhet të thuhet. Dëgjuam shqetësinë për drejtësi dhe përfshiri, por gjithashtu histori këmbënguljeje nga ata që po e shtyjnë përpara nga baza. Shoqëria civile, ekspertët dhe qytetarët tashmë po ndërtojnë pjesë të një historie tjetër energjie. Një histori që ndahet dhe një histori që nuk lë pas askënd.